Presidenti Biden foli të njëjtën nga dhoma lindore e shtëpisë së bardhë. And at my decision, in my direction, all federal personnel and visitors to federal buildings. Me vendimin tim, në drejtimin tim, I gjithë personeli federal dhe vizitorët e ndërtesat federale do të duhet të bëjnë të njëjtën gjë. Siç e kam thënë që në fillim, mbajtja e maskës nuk është deklaratë politike, ka të bëjë me mbrojtjen e vetes dhe të tjerëve. Maska është mbrojtje kundër përhapjes së COVID-19, por nuk ka dyshim që vaksinat janë mbrojtja më e mirë kundër sëmundjes së rënd nga COVID-19, tha presidenti Biden. Qeveria federale punëson më shumë se 4 milion amerikan, përfshirë mbi 2 milion punonjës civilë federal, thuhet në një deklaratë të shtëpisë së bardhë. Të njëjtat standarde do të zbatohen për kontraktorët federal, shtoi zoti Biden. Presidenti tha gjithashtu se po I kërkon Departamentit të Mbrojtjes të shqyrtojë se si dhe kur ta shtojë vaksinën e Covidit në listën e vaksinave të detyrueshme për personelin ushtarak. Sindikatat që përfaqësojnë punonjësit federal po tregohen të përmbajtur në reagimet e tyre, duke thënë se po presin holdësitë e vendimit të presidentit.